Haga vendosi këtë të mërkurë se gjykimi ndaj ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës pritet të fillojë në mars. Në seancën përgatitore, e cila u mbajt me praninë e ish-presidentit Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentarëve Jakup Krasniqi dhe Kadri Veseli, si dhe ish-deputetit Recep Selimi, zyra e prokurorit të specializuar ka thënë se është e gatshme që gjykimi ndaj tyre të fillojë më 1 mars të këtij viti. Prokuroria e Gjykatës Speciale ka deklaruar se janë të gatshëm për të dëgjuar 12 dëshmitarët e parë me të filluar gjykimi kryesor që pritet të nisë me 1 mars ndaj Hashim Thaçit dhe të tjerëve. Po ashtu, edhe avokatët mbrojtës të palëve kanë shprehur gatishmërinë e tyre për të filluar procesin gjyqësor në mars. Kreu i trupit gjykues, Charles Smith, tha se për shkak të volumit të madh të punës, çështja mund ta tejkalojë periudhën prej 5 vjetësh, sa është para parë të zgjas procesi gjyqësor. Prokuroria ka konfirmuar se janë mbi 300 dëshmitar për këtë çështje, por jo të gjithë parashikohet të shkojnë në sallën e gjyqit për të dëshmuar. Sipas akt akuzës, krimet e dyshuara pretendohet se janë kryer nga anëtarë të UÇK-s kundër civilëve dhe personave që nuk merrnin pjesë në luftime.